Minhas, se spirit is na cra roar bully heri nunnamal gafunditi e pasruar poshuhet nata mingadal tashi edagimi lambulitus os vagulon në fund liheri, po tretët tinës, yli dritës, po si një sumbull prej sheheri. Pra ja, se dita ndezi, se fundi ujt vetëti, se po si lajmëtar mëngjesi, dhe zogu i barë i një nositi.